Jemi në magjinë e festave të fundvitit të nderuar teleshikues, kush se ke shpas me pas në biletë dhe me shku në i Punta Cana, në i Maldiva. Qërë sa të mundesh. Në të kutia nështë të bredhi. Kamunësi të bredhi. Sa e bukur do t'ishe si kur të fabën dhe dikush në i dhurat për të utuar. Edhe në këtë mënyrë, jo veç e u a kishë ndresh me njëherë vitin, por emocionalisht... Edhe, di që apëllë qëndet e Algjet, që e shumë modest në kërkesa, do më thëmë, i ke kërkesat... Ja, unë kërkoj shumë për me marrë diqka. Oke, kërk modest e mirë. Sigurisht. Jemi në studio me Emine Doda, psikologe, mi më gjesi, mi se ke një ardhë. Në studio dhe Dren Zatri, që është ekspert i turizmit, mi se ke ardhë, Dren. Mi se gjitha, se cili për neve e ndjejmë dhe e dim këtë historia, po jo se cili që i bova ki me utua dhe shpesherë të imi kështu edhe në zhargon është tanë, njaftan me ndru vend dhe shohim që një fat freskije po e kemi, a? A tren? Ndodhë zakonisht, po besoj. Definitivisht po, pasi që udhëtimet nuk janë vetëm transfer prej pikës A në pikën B mirë, po janë përjetimet cilat qëto kush i përjeton mënyrën e vetë, është e veçantë, kështu që pajtona plëtsisht që definitivisht kemi të bëjmë me eksperienca, me përjetime dhe jo vetëm me transfer të... Naturisht, naturisht. Qëfar e sjellë realisht organizmit edhe shëndetit tonë mendor, emocioneve tona, ndjenjave tona, udhëtimi nga ana psikologjike për ju përzojnë, Emine? Po, udhëtimi sjellë disa benefite, sa i përket shëndetit tonë, jo vetëm ati mendor dhe emocional, por edhe shëndetit fizik. Ka shumë studimet cilat të regojnë që fizikisht udhëtimet të parandalojnë smundjet e zemrës, mandej nëse flasim për stresin të ullin dukshëm nivelin e stresit, jo vetëm gjatë ditëve ose kohës a jenë udhëtim, por edhe shumë disa javë pasi që këthejë të banë që ajo energji. Të banë që ajo energji, është vërtetu që personat cilë udhëtojnë, kanë uhtu edhe janë kësy, disa javë pas uhtimeve janë një ma të relaksume dhe janë ka një ma pak stres. Përveç kësaj, uhtimet jo vetëm që sigurisht të asjeli një disponim shumë atë mirë, para përgaditjet, ato kur kërkojmë uhtimet reja, kur fillojmë të njuftohemi me vendin ku të qkojmë, njësojmë për kulturën. Janis qefi vështë të i po kështu ofertat, da? Janis qefi që është të i po ofertat. Tash në kontekstin tonë, nëse dojmë e këqyrë pak, për shka këtë gjenjes socioekonomike cilën e kemi, e dim që shumë shpesh është pak sfiduse, për shka këse dojtë me kërku oferta që janë edhe pak ma pak ma të lira ose pak ma... Këtë botën e bojnë, këtë botën shtresa, që mam, kërësore popullësisë. Sigurisht, një përqindje. Vetohen edhe këqyri në ofertat, kuja qëtë ma mirë gjepi që aty. Na kemi mbetu po katalogje këtë vitë. Ha, po. Ndrejri? Po katalogjët faktikisht... Dëmë të nuk po ju bëjt tag shoqeve edhe mikeshave të mija që... Shikoni, dëmë të asin të sem nuk i kemi gjepo, po projektojmë mundhime për vitin 2023. Dëshirës për të uthu, dhe me thonë gjithë qka fillon prej dëshirës, prej paramendimit, ose diçka që ke dëshirë, nuk i djetë hajrit kur mund është më uthu se kur shkon, mirë po kjo është procesi cili fillon, kështu që edhe nga ona psikologjike, po njën te për mirë edhe kolegja që i ceki benefitet edhe mënyrën se qka përfitojmë, jën disa kuotës që thonë që turizmi ose udhëtimet janë të vetë me të investime cilat ti paguan dhe përfitan. Dhe me thonë, nuk është humbje, ka udhëtimet cilat ka segmentet ndryshme të udhëtimit, ka të tipit sportiv që shkojnë hiking ose të ngjashme me aktivitete, ka të tipit studimor që shkojnë për të mësu për një vend arkeologik ose historik ose shpirtëror, kështu që ka mënyrat ndryshmës dhe motivet ndryshme cilat e përmbushin një personit ku dëshiron të vizitojnë një destinacion të aktu. Dhe përfitimet cilat i merë nga ajo vizit, si që të cek edhe më heret, të mbajnë me motiv edhe me energjie cilat dhe transmitohet të rrethi i jëtë. Dhe këtë mënyrë transmitohen informatat edhe dëshirat për të në fakt në shta për me vazhdo dhe me Emine, ato që po e thot drejnë jo shumë logike, shumë arsyshme dhe kemi dhe gjuhë dhe njerëzit që thonë, kur po shkej, po vëtoj dikone dhe po mësojnë, të më dhe është një farë shkollën e vete që nuk të ajep literatura, nuk të ajepin ato videot që mund të nemi me i pohë, që thandejnë e përjetët sociali, kur e përjeton një diçka shumë andryshë, apo jo? Sigurisht. Kur e prejk krejt ose shumë andryshë sa jona njuftimi me kulturën e re,
ajo automatikisht ty ta stimulon trunin në një formë tjetër. Në që se angazhohemi, ma vonë edhe në komunikim me njerës të asaj ati vendi, fillojmë edhe të njoftohemi ose flasë, këshyrim nëse mujmë me forë ndo një fjallë gjuhën e ty, nëse të njajshme, normalisht që ajo të stimulon trunin, edhe normalisht që kur njoftohemi me kultura të reja, me vendet të reja, me arkitekturë të reja, ki pa tjetër që do të mësojsh të shka. Një përvoj tjetër e diçka që nuk është abstrakte, po është konkrete. Cilat janë kërkesat këto kove të fundit? Duket që tash, nëse ne jemi në dimër dhe i kemi temperatura të ulta, kërkesat janë për të shkuar në vende egzotike, ku ka diell, ku ka det, ku ka rër, aq më tepër të bardhë, për shembull, dëshirat janë. Më thuaj pak, cilat janë kërkesat e njerëzve? Faktikisht, destinacionet egzotike ose më të larta janë në kërkesë gjatë gjithë vitit, pasi që gëzojnë një më të mirë gjatë një temperaturë konstante. Mirë po, së fundmi ka kërkesa shumë edhe për destinacione ma unike, si për shembull Lapland, në Finland, së fundmi kemi pas kërkesa dhe tila. E kam dëgjuar më thonë... Ose, por Rovenjemi, nga ku niset baba gjyshi. Pikrisht, do më thonë, edhe kësi loj kërkesa ka do të thotë edhe bora ose edhe motiv të aftash është në kërkesë të madhe. Tregjet e fund viteve ose krishtlindjeve cilat të korohen qytetet më të bukrat e Evropës edhe ato janë mjaft të kërkura në këtë një atrakcion. Po, po, Nürnbergi, për shembull, Praga dhe qytetet tjera janë tepër të zbukuruar dhe të kanë një, që më thonë, përqoj një mesaj shumë të mirë dhe një energji tepër të mirë që njerës të po i bojnë mundi mirë dhe me i kërku. Më starojmë, produktet të turizmit janë vetë me produktet cilat du t'i përjetojmë. Nuk mundemi mi ble online si teshat ose telefonat e të njajshme, edhe nuk mundet mi përjetu dikush tjetër përveç teje. Kështu që janë unike edhe si tila du të përjetohen vetë. Për ndryshe, gjatë kohës pandemis, ishim dëshmitarë që umbyllëm dhe... Sa ja kemi ditë vlerë? Atë shumë kemi pas nevoj që të eksplorojmë sa ma shumë dhe edhe thjeshtë të tregojmë sa ma shumë për të vendet se ku i vizitojmë. E minde për shumë, se ka njerës që uhtojnë edhe vetë, si kur i gjatë kohës, ka njerës dhe familjarë që i marim fëmijët me vete dhe përjetojmë bashkë atë që po thot drejnje që po e shpikoni edhe ju. Sa rëndësishmë është që tazëm edhe fëmijët, nuk i di edhe qëfar moshëm, andaj munden me i përjetu kretë këto emocionet që i sjellë, se thonë, udhëtimi. Po, të udhëtuarit në familje të kontribon në përparimin e marrëdhënies në mes të antarëve të familjes, ose ndikon në lidhje më të ofrim në mes të antarëve të familjes, sigurisht. Për fëmijët, normalisht që na e dim që në përshkolla mësojmë për vendet të ndryshme, mësojmë për qytetet ndryshme, por është ndryshe kur fëmija e përjeton. Përjetimi është shumë është një mësim i cili nuk harrohet lehtë, kështu që definitivisht nuk ka lidhje mosha në momentin kur, sepse fëmija, edhe një fëmijë i cili ndoshta nuk e mban mend përjetimin, e nin emocionin. Edhe e nin emocionin e prindrit, e nin që një emocion pozitiv po ndodh. Edhe nëse besoj që është e rëndësishme gjithashtu nëse ai fëmijë kur do të shkon, në kthehet në atë vend pas kushtet disa vjetësh, gjithmonë kam ju kujtuar kur ka qenë me familje, me vëllezër motra, me prind, me familje. Kështu që është një farë emocioni që s'ta jep kurrë tjetër. Definitivisht. Po du me e prejkë, ndoshtë edhe një anjë, nuk do me thënë me pasë shumë para edhe me shpenzu shumë për me bë një uthtim, qo familjarë, qo uthtim individual. Si menagjohet, ose sa e dim të menagjohet neve një uthtim, edhe psikologikisht, edhe emocionalisht, por edhe kështu besa me para, materialisht, monetare, materialisht. Është edhe preferencë e imja, mirë po në përgjësi, turizmi qëndrushëm ose agroturizmi ose turizmi eko është ajë turizmi cili t'jap emocion më shumë sësa turizmi, le temi luxury ose një pushim i zakonshëm i cili mund t'a bësh gjithdo vit edhe mund t'a bësh destinacionet ndryshme. Turizmi eko ose i qëndrushëm ka shumë destinacione me cilat mundësh me një bugjet shumë të ullët me përjetu. Më starojmë edhe Kosova, mirë po edhe shtetit në rajon ofrojnë shumë saj përket agroturizmit dhe aktivitetet në këto rajone janë shumë atraktive. Më starojmë ne tërheqim shumë turista nga Evropa dhe Amerika që të vinë të vizitojnë, ndërsa një pjesë e madhe jona ende nuk e kemi vizitu, ndërsta Sharin, Rrugove, në Thethin e këto pjesë që janë ekstrem bukra. Shumë e vërtet, një vazhdimisht të thejmë edhe këto program që do të
njohim ne po, e para vendit. Për të menaxhuar, mendoj që fillimisht duhet një planifikim para prak, nuk mundemi se gjithmonë turizëm, shërbimet që blenë sa më afër janë kanë çmim më të lartë për shkak të kërkesës të ofertës. Kështu që planifikimi është hapi i parë që duhet ta kemi parasysh. E dyta janë duhet ti përcaktojmë kërkesat. A dojmë me flight në një hotel më të shtrejt apo dojmë me bëjmë më shumë aktivitete. Kështu që nëse hoteli çfarë preferohet më tepër? Pikërisht. Kjo, që flet në hotel më të lirë dhe dele në shoqëtinë. Po, varet personale, kërkesat. Për mua është që hoteli ose akomodimi të jetë i pastër, të ketë higjienë edhe të jetë qetësi, për mua është okay, për mua janë më rëndësi aktivitetet. Sa më shumë kemë për jetinë. Se drenë, tash ti e në këtë fush ka herë, një i ri, po ke gojë përvoj edhe personali, po tash e ke edhe agjencinë, edhe ke punë që bënë, edhe ke si më njerës cilve ju, një farë njëri ju shërbenë, a ju ndihmonë në këtë përzjedhje. Po, qa është kërkesa të ne, kryesisht? Më starojmë, në Kosovë ka shumë njerëz me viza. Edhe pse ka shumë njerëz me viza? Po, ka njerëz shumë me viza dhe udhëtojnë. Tani janë hapur destinacionet e reja, janë hapur vendet ku nuk kanë qenë më herët. Tash gjenerata, nëse mund t'i referohem me gjenerata Z, ka një sjellje të ndryshme të blerjes, nuk dëshirojnë me shkum destinacioni ku kanë qenë prindrit e tyre. Mendojmë, Greqia është klasike dhe gjithmonë kanë qenë me prindrit aty, ata kërkojnë destinacione të reja. Kështu që edhe pjesët e medjave sociale, TikTok, nëse një influencer shkon në një destinacion caktum, kërkesa është për atë destinacion. Kështu që kjo e këtën sjellje të reja edhe për neve, ndoshta si agjencione që t'i analizojmë mirë se si kërkojnë, mirë po definitivisht prapë se prapë destinacionet klasike mbesin ato të cilat Roma, Parisi. Duhet të emi një mandaj përdu me mbetë këtë e pak ma qatë se shumë interesante, se ka po pëse edhe një periude vitit që është ma e preferume me, si më thonë, me bo pushime. Psikologikisht, ta zë me dim që kemi nga kjesa qatë vitit edhe kostin të vitit që thjeshtë njerëzit e predispozuar për depresion, thjeshtë bien në atë periude. Të më thonë, a është kjo periude ma e mirë, thjeshtë me nëzirë vetën edhe me dalë, me boni ullëtim, me u shkëput prej këti realiteti? Po, periuda e fund vitit të asociohet me një përmbyllje, me një kryrjet, një detyre të caktume, për shkak se gjatë vitit na jemi të angazhum, him në të rutinën tonë, jemi të angazhum e harrojmë vetën, dërsa kur vjen fundi vitit e ki, sikur e merë, me fërym pak ma thellë dhe sikur e lakësohesh pak. Dhe mandej edhe kjo atmosfera festive, normalisht ndikon në ndikon e lirimin e dopaminës, cili është neurotransmitter që ta stimulon disponimin. Dhe më thonë, lirimi dopaminës rezulton me një disponim më të mirë. Edhe drita ndikon që ajo dopaminë në tru mu liru edhe na me automatikisht me undi më mirë. Po ashtu drita të më bunë... A ke pas rastet të cilë, po, kur kam bërë një udhëtim ose jo, do më thënë reagimet e tyre emocionale si kanë qenë, pas udhëtimit edhe për para, për shembull. Sa kanë ndikuar që të lëviz, nuk do me thënë dikut në vende shumë të shtrejtë, të lëviz nga e vendin e tjetër, të merë përvoja të ndryshme, të shkëmbej emocionet. Sigurisht që disponimi ka qenë ma pozitiv. Ma pozitiv. Edhe pikpamja për jetën është ma pozitive. Në momentin kur kthehesh për një udhëtim. Kretë kjo është qëllimi, që të shë jetën me një sy tjetër. Po ashtu ka studime që thonë që udhëtimet ta stimulojnë edhe kreativitetin. Për shembull, nëse je angazhuar tani vitin në një punë të caktuar, nuk i pas kohë për me marr pushim, andaj në një moment e merë pushimin, shkon diku, kur kthehesh je ma i rifreskume edhe je ma kreativ. Kjo është vërtetuar. Përse, diçka minë, se kam lezuar studime, dhe më thonë që i klasi për krej këto benefitet që në e sielin ultime që e njeni vend, mësën për një vend, dhe si më thonë, lidhesh me familjen atë që po e përmendi, po një diçka tjetër shtes, edhe që nështë asë në e mërmendi, është që e njojim edhe vetën. Si më thonë, a, në ultimi në bënd që me njoftë edhe vetën në plan parë që është nështë më rëndësishme. Qa po kemi shetë, se mund të kemi dëshirat në sirkuar. Po, sigurisht ndodhë. Si do mos të në qofës për njerës cilë preferojnë ose shkojnë, provojnë uzimet solo që quhen, se tash edhe këto janë pak ma trendi, normalisht ti ki mu balafaqu me... Nuk besoj që janë krejtësisht solo, edhe kur janë solo dhe tuan solo. Mirë, po solo nisësht. Solo nisësht, nuk je solo ma vonë, përfundon të asaj, përfundon orkester. Ando kështu dreni? Jo, se ndim dreni. Nuk e di. Po, nëse mu i veshë mundër dikush fatot pichet. Dikush, po, e vërtet. Nëse mu i mundër lidh me...
nëse dojmë fol për Kosovën, duhet pak më unë delila me kontekstin cili jemi, atë që e përmena pak ma heret, edhe edhim që pak kushtet ekonomike nuk i kemi të mira, ndosha nuk është edhe shumë e drejt me fol për ultime, kur edhim që shumica njerëzve nuk mujnë asme i... Jo, ka njerëzve nëse menagjojnë ma mirë bugjetin, edhe mund dhe me ndonë në pjesë, po. Mirësh me e ditë që nuk do me thonë vetëm, ashtu së qyshe tha dhe drejnë, që nuk do me thonë vetëm me shkumën në për hoteli luksoz, ose ultime, ultime është edhe nëse shkon në Shqipni, gjatë verës, edhe flenë të tindë. Ose Prizren, ose... Ose që sharre për valë, këto që si një ujmende, po? Mandej edhe, sepse ndikon në stepje, kur e dim që është pak më ashtrejt, ose me leviz në për një vend një tjetër, ka kosto, ndikon që mos me eksploru shumë, edhe i kishe inkuraju njerës që me eksploru, me këqyr, me sepse bëhen edhe më kreativ, momenti kur e ki buxhetin pak më të limituar, më vonë. Ja, po ndalim këtë pjesë, se njerëzit edhe munden me thonë, çapo bisedojnë këta kur ne mezi po ja dalim me shpirtin ditore në fund të ditës ose në fund të muajit, mezi po i përthekojmë obligimet tona familjare dhe po. Megjithatë, ndoshta një menaxhim i mirë i buxhetit familjar, ndoshta minus një kafe në Prishtinë, po diku tjetër pak më shumë, ndoshta do të ishte më bukur për krejt anëtarët e familjes, dhe jo vetëm, apo jo. Menaxhimi është. Definitivisht, menaxhimi edhe iniciativa për me marë dëshira, do të thotë iniciativa për me ndërmarë një aktivitet, ose nuk e di, unë shpesh kam miq cilët kur të vinë në Prishtinë qenë për muzeumet e Prishtinës dhe befasohen që ne kemi muzeume të tilla. Paska qenë se kemi ditë. Po, edhe janë është edukativ, do të thotë krejt historia prej kohës Paleolitit është në muzeun e Kosovës dhe deri te historia e re që është e pas luftës ekziston dhe mund ta sqegosh me orë të tëra nëse ke informata, kështu që nuk është e gjitha te buxheti, është më shumë te iniciativa, te planifikimi edhe te dëshira për zgjidhje. Edhe në muze është punë e lirë. Është e lirë, është muzeu etnologjik, ka shumë aktivitete të cilat mund të mbuvë pak pas. Më mirë muze se puna aktivitetet kryesore kemi me marr fëmijët me shkuën në qendra tregtare, që është gabim më i madh. Edhe çton ndeshta në ndërlidhje të turizmit, ndoshta ka ana psikologjike, po ta marr pjesën tonë, mirë po jemi dëshmitar të keq përdorimit të mobilat, të celularëve, nga sidomos nga fëmijët, kështu që turizmi ndikon që të dalim në natyrë, të eksplorojmë vende të reja dhe të largohemi prej pjesës asociale, nuk po i them sociale, mirë po pjesës ku hupin shumë kohë fëmijët në telefona, shumë më mirë është edhe çaj edhe një buxhet lir, një kopë zoologjik në shkup afër është tash është një kosto shumë e lir se sa gjithë ditën qëndrojnë telefona. Nëse ki buxhet për mja blen një iPhone 500 euro, dush me pas buxhet edhe me planifiku. Po do na i llogarisim se iPhone-i po na meta atje po shkojmë po kthehen veç po i harxojmë po atë, që është totalisht gabim edhe po pajtohem me dy dren. Përpara për shkak ka qenë ofertë limitume edhe agjencive turistike besa, pa përmendë emra sigurisht agjencive, po kanë qenë disa, si më thon, oferta standarde. Edhe për vendet bregdetare, edhe për vendet tjera turistike. Sot ka një farë lëravanie shumë të madhe të ofertës. Si më thonë, a kjo është si më thonë, kërkesë ofertë, apo duke parë edhe interesin e kategorive të ndryshme shoqënore, edhe ju agjencit jeni hapë edhe keni pa për te. Tash me gjithë respektin, po mendoj që ka të bëjë edhe me kërkesë ofertë, mirë po du të ketë edhe guxim të kushtë ofrej diçka tjetër, tre, diçka më ndryshe, edhe të ofrej destinacione, ka shumë, më starem me pasoshtë Kosovës, janë dikur atë nëse nuk janë ka vinë 13 ose 15 destinacione cilat mund të dhëtojnë pa viza. Kështu që ato destinacione nga 15, nuk jam me numër i sakt, mirë po vetëm 2-3 janë promovu. No, hajde të përmena Turqia për shumë, që e dim, krejtë? Turqia, mal, nëse flasim për pjesën për verore, është Turqia, Malizi edhe Shqipëria, ato që janë kërkes non-stop edhe mund të dhëtojnë pa viza, mirë po, së fundmi është hapë shumë edhe destinacionet e lartë, si Dubai, Maldive, se këto cilat veç janë në ofertë. Unë po e presë ofertën për Seychelles, në Indonezitë, e shumë njërës. E asë Seychelles shkohet pa viza, Mauritius është pa viza, Zanzibar është pa viza, janë më të larta, janë më të kushtushme, mirë po me një planifikim më të mirë mundëmi, po më ndëjtë qëtë tur operatorët ose agencionet mundën me ofru si pako. Thjesht mungon pak edhe kreativiteti në treg, kombinimi pakove, kërkesat në bazë të kohës dhe pushimeve, kështu që duhet sa më shumë të promovojmë destinacion në mënyrë që t'jemi të hapëm për gjithë kategoritë e klientëve. Ndoshta është një numër me i vogël, mirë po kjo është mënyra se qka ne plasojmë treg edhe qka duhet njerës me thjesht me konsumu. Po, Zotë, të rëkona edhe një herë e mine, qka dikon
Atë se është e reprizëm në edhe ne, nëse ki diçka tjetër se... Po do me thonë që krejt ata që po na ndjekin, ideja është me dhënë atë mesazhin e mirë. Nuk do me thonë veç destinacione shkreta, po do me thonë një udhëtim sa do i mirë i planifikuar, sa do me buxhet të konsoliduar, të jetë i planifikuar, ta rregullon komplet gjendjen shpirtërore emocionale. Edhe sot të quhet udhëtim, a quhet Simon? Se më pushim, 2 dit plus, apo avon. Jo, zjatë pak, shtroj dhe. 2 plus, ashtë 2 plus, jo në dhe 20. Po, e vërtet. A të me siguri ma mirë, me mune dhe të përgjë. Jo, nga ona psikologjike, se më saj më në qatë energjike. Po, po. Nuk e kam... Zdo me thonë. Nuk do me thonë, nuk do me thonë. Thjesht dalja prej rutinës, ndrimi i ambientit ku kalujmë kohë, ku jemi, ku kalujmë kohën nështë me angazhime, kretë kjo ndrimi i rutinës, automatikisht ka me ndiku që mundi ma mirë. Jo, edhe ato dritat që i përmende, do shta në këtë kohë, në këtë periudën e fundit të vitit, dritat janë shumë të rezoluse dhe ndikon shumë të kamine. Asociojnë me shpresë, asociojnë me disponimat mirë, t'japin shpresë, kjo të rritët shpresa për jetën, që ose je rëthu me drita edhe me ambjente që janë ma të ndryshumë. Ta zhvillon kreativitetin në time, ta ullë nivelin e stresit, vetëm të mira ka. E një vetën që e thamë. E një vetën shumë. Nuk e di, është tem që smuj me hopë se kemi vëqë pak sekunda, po për shumë e di që i përmend rrjetet sociale, drejnë i përmend rrjetet sociale, Instagram, TikTok e krejtë këto, edhe ne po mendojmë nga njëherë, një pjesë e shoshnisë mendojnë që jetë reale është ajo. Edhe ata që i promovojnë ato pushime nuk është që i bojnë krejtë ashtu. Edhe ne nuk ka nevoj, nëse themi që drejnë i po e bën atë pushim, po pas ka shku ma e spara, unë si ka ma spara, s'po shkoj fare. Dhe më thonë, ne mund të bëjmë pushimi si pas mënyrës tonë. Definitivisht. Jo do mos dëshmërisht si pas mënyrës që dikush e promovon. Definitivisht. Se kemë përse po i bën njërës me unë ngarku psikologikisht. Tashme na e dim që në rrete sociale gjithmonë i paraqesim ato gjërat ma pozitive, antimira. Po gjithmonë gjithçka është e kombinuar, nuk është gjithçka vetëm e mirë, por është i katër vjetë. Po nuk do të thonë që duhet veç ashtu. Edhe nuk do të thonë që duhet që ashtu, definitivisht është mirë me marrë si model, që se e shohim dikan që ukton nëse e shohim një opcion, është mirë me marrë si model, edhe mandejna me pasi që është mund është vetë. Një qantë me vete, pak para, edhe shumë dëshirë. Kjo është idea për të udhëtuar. Edhe mos menajnë hotel të ndite. Me përshëndet një shikus të e për të mirë që e kemi, një shikus shumë besnik, Dreni tha që bashkë me djallin që orë në gjestë të nashojnë, e djallin Dreni që që pa teme? Arbi. Arbi, e përshëndet si shumë në njënës e shkolla. Arbi, asot që e mindruna, që 3 ditë që e mindruna. Arbi, në keshim një prej shikusve ma të mirë dhe më vjen shumë mirë që e kemi atë. Asa mirë bërë, shumë mirë bërë, po. Edhe në fund vitit edhe një Shumë falemderit që ardhët. Falemderit shumë. Shpresoj të u thoni, të pak në për fund vite dhe për vitin e ri. Shpresoj krejt në më thuka pak.